Nuk desha me folë, po me qenë se që ka shqetësimi i gjithë kolegëve, bashkohëm me shqetësimin e zënës Voltanë. I të më të në të veprojë si me qenë qetë atje, pa djeni në kujtajt bashkisë. Unë e vlerësoj rolin e i gëmëtës, edhe zëllën e minisit për të shemë ndërtinët paleje, i kemi edhe ne problemë. Nuk është se si keni vetëm ju, por mos harrojmë se jemi me datën 10 qershor, anë 10 sarsër. Dhe jemi në pragun e sezonit turistik. Dhe barra e përgatitjes së këtij sezoni turistik bie mbi bashkinë, mbi ne. Puna e përditshme atje e jona do vej ekuilibrat se si do shkojmë, do bëjmë një sezon dinitoz apo do bëjmë një sezon. To janë modalitete pasaj që i kini marë ju dhe i kini bo shumë mirë me i Albania, me ata ne jemi dakord se është në i hata e madhe, me gjithë se mund të ishte më pak burokratike, po qajnë si i ka, po të vijë i këmëtëja, të bëjnë i rëmuj, pa ditë fare bashkia, dhe të lemrojnë një inspektor periferik dhe kujtaj i bashkisa që ka i den fare, dhe asë që i meret mendim, kjo për mua është e parregullt. I këmëtëja duhet vijë me një diskutim para prak, ku ne të bëjmë dakord, ku ne të japim argument, ku ne të shërbejmë turizmit, ja ta bëjmë rëmuj turizmit, nëse më vjen ti më shem mu të isa objekte dhe më mble me inert aty, dhe më s'kam kapacitet për t'i heq, ti më shkatron turizmin komplet. Atëherë, nëse bëhet kjo, unë si bashki refuzoj të marr pjesë në të tilla aksione të pamenduara që injorojnë bashkinë. Dhe po e them këtu, ja kam thënë kryeministit Imran, do të them publikisht, ne nuk kemi ushtar rreshti. Kemi kryetar Ministrisë Vendore. Nëse ju mendoni se ne jemi policë të rreshtit a në një kështu, harrojeni. Dhe përgjithësinë për menaxhimin e territorit e kemi ne. Kryetari i bashkisë boll është sfumu, ka arkoa që ligji për vetë qeverisën vendore të shikohet me kujdes edhe me ato VGM-t që ja marrin kompetencat ligjit me 84 vota, se boll është bërë izolimi i kompetencave të pushtetit lokal. Po deri atje sa ne të injorohemi në mënyrë kaq të çuditshme. Prandaj u bëj thirrje publikisht të ulemi dhe të diskutojmë, të bëjmë dakord me pushtetin lokal. Ka edhe këshillë bashkiak aty, ka edhe një strategji zhvillimi atje, ka edhe një mënyrë, po kjo mbi edhe ka 30 vjet pale, çfarë, ne kemi të shpik në histori të re. 30 vjet objekti pale dhe tani në kohën e sezonit turistik mobilizojnë armë. Mund të kuptoj edhe efektin e SMS-ve, lobingjeve se territorin e kontrollojnë edhe kështu ndryshe, po kjo nuk do thotë se duhet merren vendimare duke vënë SMS-t para institucionet serioze dhe bashkia është institucion serios. Nëse për ju nuk ekziston bashkia, në territorin e bashkisë Lezhë ka një këshill bashkiak, ka një staf, ka një kryetar që vepron. Kaq kisha. Do t'i kursej ato gjëra që edhe mund t'i kisha thënë, po i kursej këtu zoti kryetar, do t'ju them vetëm diçka për ju dhe për gjithë të pranishmit që IKMT-ja është një strukturë e respektuar ligjore e cila ka mbajtur gjatë tyre viteve një barë të madhe në rivendosjen e shtetit dhe të ligjshmërisë në një vend të pushtuar nga paligjshmëria. Në këtë detyrë IKMT-ja e ka kryer me shumë përgjegjësi dhe me shumë sukses dhe në kryerjen e kësaj detyre është përballur me një pjesë të madhe të paligjshmërisë nga i herë dhe të vetë krimit në vend, dhe këtë detyrë dhe vazhdoj të kryej, sigurisht që protokollet e angazhimit të IKMT-s janë përcaktuara në ligjë dhe ato respektohen në mënyrë rigoroze. Sigurisht në marrëdhënien e IKMT-s me shkelësit e ligjit, këto marrëdhënie janë të drejtë për drejta dhe nuk kalojnë përmes kryetarëve të bashkive apo strukturave të tjera pra. Nuk negociohet me kryetarin e bashkisë,
për të vendosur ligjin në një vend ku ai është shkelur. Ajo që pritet për kryetarët e bashkive në tërësi është që të jenë proaktiv në vendosjen e ligjit dhe ju garantoj që IKMT-ja do të vazhdoj këtë punë në funksion të ligjit me vendosmërinë e duhur dhe si thash, në këtë raport, pra në raportin me shkelësit, IKMT-ja apo policia si struktura ligjës batuse veprojnë drejt për drejt dhe nuk marrin autorizim as nga ministri, as nga kryetari bashkis, as nga kryetari partis, as kusht tjetër. Marrin vetëm një autorizim dhe kanë vetëm një zot që është ligji. Në qoftë se konstatohet që këto dalin nga ligji, atëherë ju thash edhe në reagimin që pata ndaj ndërhyrje zonjës Ademi, jeni të gjithë ju të ftuar, por të detyruar që në qoftë se konstatoni shkelje të ligjit të ndërhyni si kryetar bashkie, po si qytetar, për të mundësuar që organet përgjese të ndërhyjnë dhe të rivendosin ligjit në qoftë se dikush e pas ka shkelur atë. Ju ftoj edhe një herë të gjithëve që ta kuptoni këtë ndërhyrje të IKMT-s edhe si një ndërhyrje në funksion të cilësisë së turizmit në gjitha segmentet e plazheve të cilat ju menaxhoni ose ju keni në përgjegjësi ose në përdorim të ndërhyrur kryetar për arsye se ndërhyrje nuk është qëllim në vetvete, po është ndërhyrje për të mundësuar kushte normale në bregdetin shqiptar, që një orë më parë standardet e aplikuara në bregdetin shqiptar të i largohen standardeve afrikane dhe të i afrohen standardeve europiane, ku nuk ka ndërtime pa leje, ku nuk ka cuba që pushtojnë në segmentet e plazhit, ku nuk ka paligjshmëri, por ka ligj, ka rregull, ka standarde të mirëfillta moderne, ashtu siç duhet të kemi si një vend që po troket dal nga dal drejt dyrëve të Europës dhe duhet të largohemi nga mentaliteti i xhunglës që kemi trashëguar prej shumë vitesh. Faleminderit. Pra faleminderit kolegë dhe dakord do japësh për një sekondë. Po bavash se kanë shqetësim këtu. Po dakord pra ke shqetësim për ta diskutuar. Po kemi tim. Dakord pra do vazhdojmë mbledhja edhe do vazhdojmë mbledhja edhe 5 orë dhe 6 orë. Atëherë duke falendëruar kolegët e mediave. Duke falendëruar kolegët e mediave, e vazhdojmë këtë takim për sa i përket problemeve një nga një, pa dashur që të heqim as të drejtën e fjalës as kujt nga kolegët.